Edhe njëherë mirë mëngjes për gjithë ju që në këto momente po na ndiqni përmes ekraneve tuaja televizive. Kemi hyrë në pjesën e dytë të programit mëngjesit dhe do të fillojmë bisedën në sajt të temës që keni pasur mundësi ju që jeni gjumë herët me pa edhe kronikën që kam transmetuar sa i përket kujdesit dhe trajtimit të qenëve ndacak. Duke ditur se kjo është një dukuri e cila po na përcjell, dukuria as pak e këndshme e cila po na përcjell tash sa vite në vendin ton, ne akoma po merremi me këtë, edhe pse në sajt informacioneve që kemi marr nga njerëzit aktivistë dashamirë të kafshëve, thuhet se një zgjidhje për trajtimin e qenëve enda cak në mënyrën më të mirë se ç'është tani është kogja larg, me që nuk po punohet në këtë drejtim as në aspektin institucional, as në aspektin e zonave kompetente të cilët veç kanë marrë përsipër, kanë marrë projekte të ndryshme për trajtimin e tyre. Këtë po e themi duke u referuar gjendjes së strehimoreve, të cilat nuk janë as pak në gjendje të mirë, edhe prezencën e qenëve të shumt e ndacak të cilët në shumicën e rasteve din të rrezikojnë edhe jetën e qytetarëve. Andaj kjo vazhdon të jetë breng edhe e qytetarëve të shumt në Kosovë, po ashtu edhe në komunën e Prishtinës. E një projekt në këtë drejtim për të zbutur sa do pak këtë gjendje ka filluar së fundmi të aplikojë njëra nga organizatat e cila po vepron në vendin tonë e që merret me kujdesin ndaj kafshëve apo ndaj qenëve ndacak, është Organizata e Bashkuar për Kafshët, e cila së fundmi po implementon një projekt duke ofruar ligjërata për target grup kanë nxënësit e shkollave fillore në për komunën e Prishtinës, që t'japin informacione se si njerëzit mund të kuptojnë gjuhën e qenëve, që ta kenë më lehtë kur ata mund të atakohen nga ta në rrugë dhe mos ndihen të rrezikuar, dhe çfarë duhet bërë, si duhet sillen në raport me ta në qoftë se veç ndihen të rrezikuar në ndonjë moment. Këtë do ta transmetojmë sot, këtë aktivitet të kësaj organizate, për të vazhduar tutje dhe diskutimin me mysafirët që kam tëftuar në studio pikrisht për këtë temë. Materiali e parë shtjelon synimet e Organizatës të Bashkuar për Kafshët. Qenë të ndacak konsideron qenë që nuk kanë pronar, vend strehim të përhershëm dhe silën rrugëve, duke kryuar klanet të tyre në hapsirat të ndryshme, kryesisht në afërsi të kontenjerve. Ata shpesher mund t'jenë rreziki drejt për drejt i njeriut. Por edhe njerëzit nuk janë shumë të informuar se si duhet sillen në raport me ta, apo në qoftë se vinë në situata kur ndjehen të rrezikuar nga ana e tyre. Andaj prania e tyre rrugëve të kryeqytetit vazhdon të jetë akoma shqetësim për banorët në vendin tonë. Nisur nga kjo, Organizata për Mbrojtjen e Kafshëve, të Bashkuar për Kafshët, e themeluar jo më shumë se 6 muaj, po mundohet me anë të mekanizmave të hartuar nga vetëntaret, të gjithë vullnetarët e dashamirë të kafshëve të zbusin këtë gjendje. Edhe pse, siç thon ata, problemi është shumë i madh. Njëra nga antaret e kësaj organizate, Nora Ahmeti, na flet për objektivat e kësaj shoqate. Unë jo më angazhu tash 2 muaj, me njerë nëse jo më këtë në Kosovë, s'kom qenë këtu, mirë, po jo më dasha mire e kafshës do mëse qenëve, dhe me njerë jo më inkuadru, me kontribu, në këtë mënyra që mëj, si edhe aktivista tjerë në këtë organizatë, sepse kemi shumë nevoj. Kemi shumë nevoj për dasha mire të kafshë, edhe kemi shumë nevoj për ndërhyrje, jo vetëm të qytetarëve, për edhe të institucioneve, për mbrojtjen e sëmës qenëve dhe maceve. Me këtë rast, aktivistja Nora Ahmeti në njoftoj edhe për gjendje në dy strehimoreve që janë në Prishtinë, që si pasaj, gjendje atyre nuk është as pak e mirë. Qenët e ndacak duhet me u sterilizu, duhet me u fut në për strehimore. Strehimore duhet me qenë të mira, jo si strehimore a Graçanicës,
nuk e dim që është në qëfar gjendje strehimore Harilloçi, se kur s'kemi pas qasjen te. A mos të flasë për strehimore, për komunat tjera të cilët po i masakrojnë, po i vrasin qenë. Legislacione adekuat nuk është një regulore cila ma shumë përna kryon konfuzitet dhe vetë policia nuk po reagon sepse nuk po din që është me marat regulore. Kështu që nivel institucional, si komunal, si qëndror, duhet shumë a shumë e u bo. Dhe është absurde, herët avon edhe po mendoj shërbys dhe zyrtar tonë duhet në bafaqume këtë problem, sepse nuk di që shë paramendojnë ata me hynë Evropë nëse ti nuk i me zgjidhë këtë problem. Edhe është problem kogja i madhë. Edhe është shumë i madhë, kështu që vrasja e qenve nuk është zgjidhja, ato unë nuk di ato, po më duket në Kinë bojnë edhe bojnë tash rasti fundit disa vende ku janë krejt diktatoriale, po vrasja e qenve nuk është humane dhe nuk zgjidh problemin. Objektiv kryesor i organizatës që merret me mbrojtjen e kafshëve, Të Bashkuar për Kafshët, është vetësimi i popullatës në raport me qendë ENDACAK. Për target group, kjo organizatë kanë nxënësit e shkollës fillore, të cilëve po u transmetojnë informacionet bazë se si duhet sillen me qendë ENDACAK në momentin kur atakohen me ta. Zakonisht mediat lajmërojnë për sulmet e qenëve ndaj fëmijëve dhe kjo i brengos shumicën e prindve. Mirë po ajo që ka na brengos neve, ose fëmijët janë dashur mirë dhe janë shumë të sinqertë dhe janë shumë të dashur për kafshët, mirë po shpesher informatet që marrin sidomos nga prindrit, po edhe nga shkolla nuk është adekuate. Dhe e kemi pa që ka mungesë të informatës, ka jo vetëm mungesë të informatës, po deformim të informatës, dhe kjo mas shumë t'i nga kabin tash kër kemi fillu aktivitetet në përshkolla fillore, e kemi marrë si target group klasë të katërta, sepse kemi mendu që ata jënë pak ma të vegjël dhe ma të hapur ndaj nxënjes së dijes. Mundohemi edhe me i animu, jo vetëm me ju dhonë fëmijëve informatet ashtu si të gatshme, po me ju tregu, shpesher me dekonstruktu informatat dhe me ju sjellë atyve, me ju bo ma të afërt, se pse qeni situatat ndryshme të sulmon dhe qka duhet fëmijët në ato situata me bo. Në projektin para pa 4 shkolla në lagjët pak ma kritike, si Kalabria, Vranjevci, të cilat ku ka pas ma shumë, ku ka shumë qenë nda cak, mirë po kërë kemi pa që është se shkollën e informat, kërë kemi pa që ka interesim të madhë, atëherë unë për shambull, unë kom e shku në shkollën fillore, ku unë kom qenë, edhe pse thjesht është aktivitet vullnetar dhe drejtora, drejtoreshat kanë shfaqe të shifë shumë të madhe na me shku në për shkolla dhe me folë. E në punën e kësaj organizatëve do të diskutojmë edhe për disa minutat të tjera, ku në studio kam po një aktiviste tjetër dhe për kësaj organizatë është Vjosa Shkodra. Vjosa, mirë mëngjesin e mirë se erdhe në studion tonë. Për mes nores, arritëm të kuptonim pak punën e organizatë, është një ndër organizatat më të reja që përfunksionën vendin tonë, apo jo? Po, jemi themelu në shkurt të po këti vite, edhe prej momente që jemi themelu, kemi apliku për fonde, ku me njëherë në muajnë maj, e kemi marë fondin nga Bashkimi Evropian. Projekti jënë ka për objekt kryesisht rritjen e vetëdijes së populatës, duke pas parasysh që ne duhet të mësojmë të koegzistojmë me qenë, përshka këse këj problem edhe një periud të gjatë, nuk do të te kalot, atëherë ne kemi mendu që ka mund të bëjmë ne si organizat që në mënyrë që ta zbusim pak këtë gjendjen që është kriju kohën e fundit me qenë të ndacak. Po, unë po ndalim të ka jo ju që thoni se akoma nuk shijet një zgjidhja fatë shkurëtër e kësaj që ne sot po jetojmë edhe po i shojmë gjdo ditë mënyrën se si trajtojnë qenë të ndacak, mënyrën se si i shojmë kopet më dhanë për rrugë të kryu qytetit, po ashtë dhe në për komunat tjera, për i referuemi edhe pak informacioneve që kemi në përstrehimore se edhe në qovë se dikush ka vullnetir me shpëtu një qenë, me largu një qenë nga rruga, me qunë strehimore, nuk ka se ku drejtojt. Ju kretë këto i keni hullumtu, do me thonë që esheni që nuk ka një zgjidhje afat shkurëtër. Faktikisht,
Në rjetin social në Facebook është një grup të bashkuar për kafsh, ku ne fillimisht aty kemi fillu me i pa probleme që janë gjdo dit me qendë, edhe ne si dashamirë të kafshëve, gjdo dit e më tepër kemi bë shpëtime të qendëve në nevoj, edhe të i pa këto probleme kemi mendu si mundemi me e bë një zgjidhje të qëndrushme, po e kemi pa që realisht duhet shteti me intervenu sa ma shpejt, edhe për një periudh kohore prej 5 vjetëve, kjo problem nuk zgjedhet me njëherë. Do me thonë, ideja është që të bëhet kapja, sterilizimi, vaksinimi edhe lirimi i qenëve në rrugë. Që kjo gjë nuk është duke ndodhur fare? Ndodh, po ndodh komuna, pjesë, atëherë kur shpalet gjendje alarmante, dhe më tonë prej qytetarve, kur qytetarve janë të ngacmum prej qenve ndacak, atëherë komunat e shpalet gjendje emergjente. Para pak ditë është shpalet një gjendje emergjente? Po, është shpalet gjendje emergjente në Prishtinë. Mirë, po kote kemi në qofse vetëm komuna e Prishtinës është në njërë konstante duke vepru me metodën CNVR, do më thonë kapje, sterilizim, vaksinim edhe lëshim. Nëse nuk bëhet një qasje simultane, do më thonë gjithë përfshirë se në për tërë teritorin e Kosovës, kjo pun asnjëherë nuk do të zgjidhet. Kjo problem do më thonë nuk do të zgjidhet asnjëherë. Pra ndaj një si ojë që kemi bëhë kërkes të agencioni i veterinës edhe ushqimi, gjithashtu kemi bëhë kërkesë edhe të zyria kryeministrit, që të bëhet një të dërmeren masat sa më urgjente, edhe tjeshtë të ndahet një fond prej qeveris në për të gjithat komunat e Kosovës, që të bëhet sa më shumë në mënyrë masive kastrimi të tëre, që a do të thot kastrimi, do të thot që qenit të kastrohet në mënyrë që mos t'le pasardhës. Edhe kështu në qofse vazhdohet në mënyrë simultane, në brenda një periude kohore prej 5 vjetëve, numri i tyre do t'jetë i menagjushëm. Do më thonë, nuk do të dalë situata jashtë kontrolës ishë për të ndodhë kohën e fundit. Dhe shfarë përgjigje keni marë me që veç që keni adresu kërkesat e juja? Fillimisht është për të përgësu puna e agencionit veterinës edhe ushqimit, nga se në këtë vit është zbatu, është ka hymë fuqi udhëzimi administrativ, ku ma nuk të parashihet vrasje qenve, po trajtimi metodën së në vërë, do më thonë kapje dhe sterilizim edhe lëshim. Është nda një bugjet prej qeveris, i cili parashijet e implementohet prej vitit 2018, ndërsa tani avuku, sa kemi informata, ka bua një kërkes të Ministria Financave dhe të Kryeministri që të intervenohet të shpallë i gjendje alarmante në për tërë komunat e Kosovës dhe të ndohet një bugjetit caktuar sa e mendojnë ata që është e duhun, një që të fillohet sa ma shpejt trajtimi i kësaj situate problematike. Okej, a keni informacione se sa është numri që në vendat sa në Kosovë? Beson, provova me hullumtu, po shifrat varjojshin, diha, ndryshe, diha, ndryshe, kështë që s'kishtë diska. Jo, fatë këtësisht nuk ka, statistikisht nuk ka asë një numër që është i besukshëm për numërin e qenëve endacak në Kosovë, ne kemi bo kërkesë edhe të avuku, po nga kanë këti përgjigje, jo zyrtare që nuk është bo asë njëherë numërimi i të në kështu që nuk dihet. Nuk dihet. Jo, janë disa shifra, thuhet disa janë 50.000, disa janë 100.000, 100.000 nuk ka gjasa, se është numë shumë i madhë, besoj që duhet me qenë rrëth 50.000, po kjo është veç... Spekulativë, më të spekulojmë se nuk nuk dihim diqka. Mirë, me që arritëm ta përkuvizonim se si është gjendja aktualisht dhe qëfar parashihet ndodhë në 5 vitet e ashme në qovë se vështë do të mire në masat e cilat ju kërim verifiku si janë masat më të mirat mëndshme. Ju se fundmi për realizoni një projekt shumë interesant që ndoshta nuk është diskutu më herë të këni për dënë informacione në opinion se si duhet cilin me qenë të ndacak, si të arim të kuptojmë gjuhën e tyre e kështu me ratë, këtë po e aplikoni në për shkollat. Që shpo kaloni në përgjithsi me këto ligjërata që po e aplikoni? Ashtë me knaqësi e them që është një privilegjë shumë i madhë me punu me fëmi, është hera parë që ne si organizat, edhe nuk e di nëse e ka bodi kush këta me herët, kemi marë masa që të bëjmë rritjen e vidijes, ndo me thonë
informimin e sakt të fëmijëve se si duhet të qasen me qendën ndacak. Ne e dim që instinkt është që të vrapojmë nëse na ndjek një qen dhe ne për pikrisht për këtë kemi vendosur të ligjërojmë të fëmijët e klasëve të katërta, për arsye se kanë një moshë ku munden me perceptu informatën edhe me mësu diçka realisht, edhe si të reagojnë kur ka turma, tufa qenësh, si të reagojnë kur e shohin një qenë të smutë në rrugë, apo një qenë që është dehidru, si të cilëmi me ta. I kemi të regu që ekziston mënyra që mos të blejmë qenë, ka shumë qenë në rrugën për personalisht e ka me adoptu qenën tam, nga sërimorja Graçanisës, kur kom shku me jushqy qenët atje. Kjo projekti jonë po pritet shumë mirë nga nëzënës të shkollave ndryshme. Realisht, ne kemi, fillimisht e kemi pas plan vetëm 4 shkolla, po duke e par interesimin e nëzënësve, kemi zgjeru gamën tonë dhe besoj që në mënyrë vullnetare do të shkojmë në për të gjitha shkollat e Prishtinës. Ok, e në këto momente kemi me ju informu edhe juve për mes materialit të dytë me ratë se si po funksionon kjo loj ligjerate në njërën nga shkollat që ne vizituam kur ishte Nora pikrisht duke mbajt ligjerate në saj në shkollën në infrashri këtu në Prishtinë me nëzënësit e klasës e 4, keni me pa interesimin e tyre dhe qëfar po transmitohet pikrisht fëmijeve sa i përket qenëve ndacak. Tani po ndjekim një ligjërat që Nora Ahmeti po e mban me nxënësit e klasës e 4 në shkollën Ajm Frashëri këtu në Prishtinë. E keni pakur për shembull qeni ullët në dy kamë edhe e dhe vizë bishti shumë? E keni pakur që ka do me thonë? Ose kur e zxatë kokën, qeni do me shprej dashni da i teje. Bishti kur e dhe vizë qeni është shumë i lumë, si do mos kur e sheni qenë tjetër, dhe do me lujtë pra qenën tjetër. Edhe pastaj, eksiston mënyra se si qeni lehë dhe ka lehje të ndryshme. Kuro qeni zemru, lehë me krejtë pytin, a? Përtet shumë kuro shti zemru, ose a i spirova pak pak të para, kur i kjeri qenit në teritor, edhe a i bën ham, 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 ham. A i do me thonë, t'lup në largomu, largomu prej këtu i cënë ke hinë teritorën, ke hinë shpiteme. A i nuk sulmanë, mirë po, në qatë në një, ta e të shenë që ti me u largu prej atyre. Nëzënësit si që povërejnë, po shprehin një interesim tjerëzakonshëm rreth kësaj teme. Ande me këtë rast, nuk mungojnë as pyetjet nga më të ndryshme që ata po parashtrojnë. Për me zbu të është dhe sovja të dorët. Për me zbu qëmët? Po. Prej ujkut, prej ka e kam për ardhe në qëmët, para 34.000 vjetë, kadal-kadal ata jo zbut. Do në thonë për gjenese kanë që të gotë 34.000 vjetë. Hajde. Sa herë duhet të vaksinuar qëmët? Në barët, vitin e parë vaksinohën shumë. Kanë disa lojët vakcinave, e mandej, mas vitit parë vakcinohën qdo vjetë. Ky interesim është një inkurajim shumë i madhë nga ana implementuesve të këti projekti, sa i përket vedisimit të fëmijëve se si duhet sillen në momentin kur takon me qenë ndacak. Kjo është ligjërata 4 që e mbajnë, ndoshta 12-13 me grupin të bashkuar për kafshët, dhe unë si zakonisht jam e fascinume edhe me entuziasmin e fëmijëve, po edhe me njohuri që i kanë, sepse këta ballafaqohen me qenë qoftë në shtëpi, qoftë qenë ndacak çdo ditë, dhe vullnetin dhe dëshirën që e kanë me nxënë dije dhe njohuri tjera, qofshin ato edhe në mënyrë kështu alternative që po ju japim, sepse është diçka me cilën këta takohen çdo ditë dhe janë shumë të gatshëm me nxënë njohuri. Unë jëmë shumë e knaqëm. Ju pëmënoni praktikisht me ju të rëgua dhe në situatat kur të atakohen me qenë, dhe cak që a duke... Absolutisht, absolutisht. Më ndohem që atë sa na dim, sepse dhe na dhe vetë jemi tu të trajnu, mirë po pëmëndohem edhe ato përvoja tona me i transferu të fmit edhe me ju të rëgu që në situata pak ma kritike, qka ishdo është ta me reagu, dhe jënë absolutisht
shumë të mirë, shumë të mirë edhe shumë pozitiv, edhe na presin gjithkund mirë, edhe s'po di, unë jam shumë pozitive edhe të vetë. Po ka pyetje interesante? Pyetjet janë shumë interesante, ka njerë befasojnë edhe me përgjigje, po ajo qka mu pëm knaqë të fëmijët është se janë shumë pozitiv edhe janë shumë sinqert edhe të hapt, ndaj gjithë shkafit që është e re, ka njëherë për duket shumë ma letë po komunikoj me fmi, se ndoshta me printet ojtë ose ndoshta me gjëratat pak ma të vjetrat, të cilët po instalojnë të fmi unë i loj para gjykimi edhe ndoshta mungeset një hurive rëtë qenve. Nga kjo ligjërat u ndan të kënaqur edhe fëmijët, të cilët morën shumë informacione se si duhet të sillen me qenet e ndacak. E këto informacione i prezantuan edhe para nesh. Nuk do të milon qen në bur ose në milo dimrit se mund të ftu fëna mund të sëmuhën. Unë kam mësu prej nore se si duhet të sillen me qenet e ndacak dhe me gjitha llojet e qenëve të tjerë. A ke taku ti rrugës qenë ndacak ndonjëherë? Po, nuk unë vrapu për shkak se ju në friku mos po vrapojnë pas meje dhe më lëndojnë. Okej, okay, tash i ke mësu senet ma mira, po? Po. Okej, okay, ti? Pe i nërës kemi mësu se që qendve nuk du t'jep me hongër që në me shqerë. Ushqime që jo me shqerë. Pasi që qenë të kanë? Unë kanë ura kam mësua që ne duhet të sillemi mirë me qenet, të mos largohemi kur ai na don, edhe ti mos gjuajmë me gurë, me gjëra që ata frikohen, dhe ne nuk duhet, kur të lodhen qenet, ne nuk duhet t'i ngacmojmë shumë, sepse ata don të qlodhen. Po anë pra se si po zhvillohet një orë, një ligjërat, duke plasu informacione se si duhet cilimin raport me qenë endaca, ke pa më interesimin e fëmive, kishte pyetje shumë interesante, e mirë pritnin këtë ligjërat, dhe jo sa këtë eksperiencë, me siguri e keni pasur në përgjitha shkollat të cilat e keni apliku këto lloj ligjërate. Si keni mendu me zhvillu tutje projektin, do të ngeleni vetëm duke ligjëruar për shkolla, apo të plasoni më tej për informacione në opinion duke shpërnda fletushka, me që kishte informacione shumë interesante në fletushka të cilat ju po i përdorni, si u dhizime? Po, është pjesë e projekti që përpos kampanjës vedisuse të realizojmë edhe disa debate publike apo tryezat rumbullakta me akter të relevant, për shembull komuna, gjitha ta që janë të kyqur në mbrojtjen e të drejtave të kafshve, po ashtu kemi organizu edhe net filmash edhe debate me të gjitha ata që janë të interesuar, ata që i dojnë kafshët, për edhe ata që kanë frikë prej tëne, që të vinë dhe të debatojnë. Herën e fundit kemi qenë, e kemi organizu në Termokis, një dokumentar, kemi shfaqë, The Secret Life of the Dog, do me thonë jeta sekrete e qenit, ku kemi mësu shumë rrëth sjeljes e ti, rrëth nevojave të ti, rrëth komunikimit qenë njeri, edhe se sa besnik që janë. Edhe pas shfaqjes të filmit, kemi pas një debat, ku të gjithë i kanë tregu eksperiencat e tyre dhe kemi komuniku se si mundemi ne, si shoqëri, po dhe si oje që të ndikojmë që sa do pak të zbusim problemin. Ok, mirë shumë. Ndërka që pas kësaj për duhet të kaloj tek një segment tjetër, e thamë edhe pak ma herët se prej qenve ndacak mund të hasim edhe në raca shumë të mirat qenve, jo keni pas përvoj të adaptoni një qen, nora, po ashtu, a mund të na flitni pak edhe për këtë? Po, për gjitha ta që janë të interesuar, nështë ta kam e pas njerës po, që dojnë me ditë. Po, unë i inkurajoj të gjitha ta që janë të interesuar me bleqen, të mos e blejnë, për shkak se ka shumë qej, mund lirisht të shkojnë në Strejmorën, që është një është në Graçanisë dhe tjetra është Prishtina Dog Shelter, aty ka me qindra qenë të cilët janë jashtëzakonisht bukur dhe duken të manë si racë, edhe pse unë nuk jam e apasionu me pas racave, se racat janë eksperimenti njerëzve tjeshtë për pëlqimet veta, e kanë kriju racat që egzistojnë sot, si Maltezeri, Pitbull, Rottweiler, shumica, shumë të tjera. Ndërsa, unë për veti e preferoj adoptimin e tyre,
për faktin se janë gjenetikisht më të fortë. Do me thonë, nuk smuhen, edhe janë unik, e kanë një karakter shumë të mirë. Unë jëmë do shumë e knaqen me qenin, jam shumë e lumtun që e kom bo një zgjidhje të tirë që e kom adaptu edhe nuk e kom li. Ok, eksperiencen që na e ka rëfy Nora, cilën e kemi pas protagoniste në storje, na flet se si asaj ja ka ndryshu jetën qeni që poashtu e ka adaptu, është fjalla për qenin e soj që për e quna jo Mana, e ndjekim tani edhe rëfimin e Norës. Nora Ahmeti, e cila aktivisht merret me mbrojtjen e qenve, na deklaroi se qenë të cilët i hasim në rrugë kryesisht janë qenë të racës së mirë, dhe si të tillë ata mund të adaptohen dhe të bëhen, si të themi, antar shumë të dashur për ne. Një gjë e tillë i ka ndodhur edhe vet asaj, që siç shprehet ajo, qeni i quajtur Mana, me të cilën jeton sot Nora, e i adaptuar nga një strehimore, ja ka ndryshuar komplet jetën. Këtë jetën, dhe une nuk di kujtë me u falëndëru tash një vjetë, bashkë në tetorën e vitit kalum, për kundër faktit që mi kom dashë qenë shumë, për arsye se kom jetu vetë, nuk kom mujtë me qenë i donë për kujdesje. Më ka thirë mbesa në telefonit të cilën shkolla e ka qunë në strehimorën në Graçanis, të mentori, e ka pa manën dy mujshet të doptë, ashtë edhe lëkurë. Mesin e qenve të mdajt të cilët nuk e kalo me angër ushqimin edhe më ka thonë është një qenë cilë unë nuk muj me elonë, me qenë se ajo ka një qenë të vetin, më ka thonë unë më duhet me marë dhe ti pa tjetër kur e shëti ki me dashtë shumë. Më kalo 24 orë me mendu edhe ma mirë që s'ko mendu ma shumë, në momentin që unë e ko marë është e pa mundun, jo që shumë e dashu, ka shumë dashni, shumë mirë njohëse, shumë e butë, shumë qenë inteligent, mirë po është e pamundon që mu personalisht, jo që më kalum të ru, po kom përshypje që krejt qasin e jetës ma ka ndryshu edhe më duke nëse diçka shumë të mirë këmbo njete, këmbo unë i kisha apelu mos me blej qenë, Kosova ka qenë shumë të bukur. Duke dëgjuar rëfimin e Norës, na vajti mendja tek skenat që pam me shumë qenë ndacak në rrugë. Aq të bukur e të dashur. Pra kështu siç janë, meritojnë kujdesin tonë. Tu i dëgjuar rëfimin e Vjosës dhe Norës na hyrin qef që të mendojmë ne që nuk kemi qenë në shpi, të fillojmë të mendojmë se mund të adaptojmë të qëka të bukur siç pam edhe dëgjuam rëfime se si arin të ndryshoj njetën e qopë se veç mund të hasësh në qenë shumë të mirë. E në këto momente e kemi edhe një shembull tjetër, cilën po ashtu ka adaptu një qenë nga rruga edhe që ja ka ndryshu jetën komplet familjes, përveç dashurisë që ajo ka pas për qenën, është pëlla për Ema Devën që i kemi këtu bashkë në studio me qenën e saj Bunën, edhe po eftojmë mirë se ardhët edhe ju dy bukuroshe. Buna ma e mirë. Ema si e? A je mirë? Po. Ema që ka të regu një dashuritë pa masë për Kafshët, ka arritur që me shumë insistim të bindë familjen e saj që duhet adaptoj një qenë me që është lidhë shumë me Bunën, Buna e po emrin, për dy vjetë ratë a zeshë kujdes për të e kështu me ratë. Më trego pak Ema për eksperiencën tonë që ke pasë, dërisa ke arritë të mishrosh 100% me Bunën edhe ta bësh për vete. Edhe ta transformosh me që ne keme do fotografi që këna pas mundësimi pasë qysh ka qenë Buna para se me adaptu Ema dhe qysh është tani veç përshënë që është në gjendje shumë të mirë si zoj. Po në fillim kërë kumë pa për herë të parë, kumë qenë që ka posë shumë qef me kafshu dhe ka qenë teritoriale, agresive shumë edhe për herë të parë më ka li edhe më ka njëk. Ka dosh me më kafshu. Po më pasaj... Qëka ke bëti që ato momente kur të ka dosh me cullë mu Buna? Atëherë një më kumë pak ma vogël edhe jëmë tutë shumë. Edhe pse këmë doshtë edhe më ka do këqenë shumë i mirë, une këmë jëmë largu të ngojtë edhe gjithë këmë pas frikë me kalu ka qajo rrugë. Po. Edhe pas një vjetë, kërë jam rritë klyshët, se na nuk e kemi ditë që ka pas klyshët,
Kur janë rritë, kjo është zbut, edhe i kam po shoqet e mia duke e lëdhatuar. Edhe kur shkova afër, e pashë se ishte zbutur. Edhe kështu, çdo ditë, mëngjes dhe dark, unë kam shku mi ushqy. Ke shku me vizitu. Që kështu duke të buna që shka qenë për para, po? Po. A jonë këto fotografit para se me adaptu? Po. Okej, okay, mirë. Në me thonë, 2 vjetrasht i ke shku vazhdimisht e ke ushqy, apo? Po. Edhe më trego, a ke insistu me një erë të familja që do me marë në shpek? Jo, më fillë me ku muajtë sekret, se babi im nuk i ka do shumë qantë edhe s'ka pas qefun me night offer të ne, sidomos të rrugës. Edhe në fillim, unë e fshehur azi, ku më dollë gjethë. Gjethë për shambullë ku më lonë drejkën në gjysë edhe gjysën e ku marë me veti për shanin. Ah, sa mirë. Edhe mas nej një dit, më ka në zonë. Edhe, mami a babi? Babi. Po. Edhe më ka thonë ku për shkon, ja ku më bo, për dalë me shoqe, pëse ushqimin. Pasta i kam të regu për... Ja mërë me një paka, po? Po, edhe pasta i kam të regu për qenin. Edhe më ka thonë s'ka më më shku. Edhe qatë, une vanë që më shku gjatë ditëve, ku më shku gjatë shkollës. Okej. Okay. Tu shku për shkollë, ku marë në i keks. Më pushim gjatë, jem shku ku më këqyrë. Tu këthy për shkollës, a pat ka pak e më vënu puna e qenit. Eksperiencë shumë e mirë. Për 2 vjetrata se i kemë bëhë këtë sakrivisë. Po. Kur të zbulu më prindë në të rega? Më kanë zbulu... Edhe pasi që prej shkollës, ma në e ke aplikua strategjin që prej shkollës në shku. Po, mami mi një herë ka vrejtë. Së më kanë njoftë mu si fmi që i bëjë këto sana, edhe mami e ka marrë sekret edhe më kanë i mu mu. Po, babi kërë në fakt që ka marrë vesh, dhe risa një ditë të këthy për i punë, së më ka pa mu të lujtë me qeni. Edhe ma se ka pa sa shumë e këmdashtë edhe ka thonë më ka leju me nejtë me ta. Okej. Mandej, vendose me marrë në shpe? Jo, mandej, këta kjo kënë të ndajtë me një oborë një ndërtese. Po. Edhe disa njerës gjenë anku për ta edhe ja kanë byllë qatë vanë. Qatë të, për qatë të u kënë shumë sigur të është kënë një oborë ku qatë të kanë ndajtë një qanë tjetër. Po. Ato, a i qanë një ka pasë edhe strehimin edhe krejtë, a përde? Po masën e kanë dzirë për qatë të vanë edhe qatë të masën e në botë të lashe. Edhe masën e të nëzëndë se të klasëve 8 dhe të 9-ta, për çdo ditë kanë kopja, kanë qitë klyshat në për ojë, kanë bo gjithë shka kanë mujtë për mi torturu, kanë gjujtë me gurë që për një ofë s'ka mujtë me hecë. E kanë torturu shumë? Po, edhe mase kjo u bunë shumë agresive, edhe kanë bo që njerëzit e banesës, ku ka tu kjo ofër, i kanë pagu disa njerëz për më ardhë dhe mi mytë. Edhe qatë ditë më në këmë vendosë mi marrë në shpe. Okej, okay, edhe qështë e kam pritë familja jote? Edhe në fillim jena kontë pasigurët, kena me ndu mi qënë strehimora, e kena që pak s'ka funksionu. Ka ikë. Pse ka ikë? Për strehimorës, edhe u këthy apet. Prej graçanicës u këthy apet. Të vene. Të vene i vati vjetër, edhe që aty mas në mami më ka thonë që kena mi majtë. Okej, okay, edhe sa e ka ndryshu disponime në shpe, buna, të krejtë? Jemi gëzu të tonë shumë, mami fillim është tutë shumë, edhe kina pos disa problemet fillimit, për mas në adoptu edhe tash është shumë e lidhën. Shumë e lidhën. Edhe më trego buna, qysh ka reflektu edhe të buna, momentin kër e keni futë në shpe? Momentin kër e kina futë në shpe është friksu shumë. O friksu? O friksu. Pas ta e kemi lonë në balkon, pak mu ambientu, edhe aty ka fjetë për shumë gjatë, së ka qenë e lodhër. Po. Edhe pas ta që shtë e ka mësu shpinë edhe ta shti për shdo ditë, kur kthejnë onë për shkollës ose mami për punës, dhe të më napratë. Okej, okay, një rëfim shumë i bukur dhe shumë interesant që ndoshta do tjetë shembul shumë i mirë dhe për shumë të tjerë që do të mund bëj një gjest ka shmirë, si që ka pasur rastin e ma me ja qitë jetën pa bunës. Një dashamirë e vërtet. Një dashamirë e vërtet. Unë pata shumë knasin që ju pata sot në studion, që ofse keni një mesaj për fund mundeni me na thonë, Gjosa? Mesajë jemi vetëm, është adopto qenë të rrugës edhe mos blej. Okej. E ma kime thonë ti diqka për gjitha ta që i dojnë kafshët edhe për gjitha ta që ndoshta kanë aversion da i kafshët? Po, mesajë jam është që
Unë nuk i jap detyrim për ju me adoptu një qanë të rrugës, po është mirë një qanit që ka nevoj, mi andryshu jetën edhe mi jap dhe shka për cilën e meriton. Asë një qanë nuk e meriton mu trajtu që shë trajtonë në qanë të rrugës, kështu që verzioni më i mirë është mi adoptu një qanë, si shka thot Vjosa. Faleminderit shumë që keni u ardhë sot edhe na shpalosit eksperiencën, Ema na kroqi me eksperiencën e soj, po ashtu edhe na inkurajoj shumë edhe na bëri përshtypje edhe prezentimi që ju përbëni projekti, cilin për aplikoni sidomos në përshkolla për të arritur të përqoni mesazhe vedisuse se si duhet sillemi në raport me qenë nga cak. Ju sa faleminderit shumë, suksesin projektin, shpresoj se do të zhëroni më tepër dhe do të kemi rast konkret të flasim për diçka konkrete dhe me pa zhvillimet me të tjeshme në këtë drejtim. Faleminderit shumë për ftesën.